me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Mim. Vërtet mendojnë njerëzit se do të lihen vetëm të thonë, ne besojmë pa u vënë në provë. Ne i kemi sprovuar ata që kanë qenë para tyre, dhe Allahu do t'i nxjerrë në pah ata që thonë të vërtetën dhe ata që gënjejnë. A mos mendojnë ata që bëjnë vepra të këqija, se do t'i shpëtojnë dënimit tonë. Sa keq që gjykojnë ata. Kush shpreson takimin me Allahu në botën tjetër, ta di se dita e caktuar nga ai do t'vi. Dhe ai dëgjon dhe di gjithçka. Kush përpiqet, përpiqet vetëm për të mirën e vetvetes, se Allahu në të vërtetë nuk ka nevojë për asgjë. Atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, me siguri që do t'u shlyejmë të këqijat dhe do t'u japim shpërblim më të mirë se veprat që kanë bërë. Ne kemi urdhëruar njeriu që të cilët mirë me prindrit e vetë. Por nëse ata përpiqen të detyrojnë ty që të më shoqërosh mua në adhurim, atë për të cilin ti nuk di asgjë, atëherë mos i dëgjoj ata. Tek unë do të ktheheni të gjithë, e do t'ju a them gjithçka që keni bërë. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ne do t'i radhisim në mesin e të mirëve. Ka disa njerëz që thonë, ne besojmë në Allahun, por kur vuajnë për çështjen e Allahut, e quajnë shtypjen e njeriut sikur t'ishte dënim nga Allahu. Ndërsa kur u vjen ndihma prej Zotit tënd, ata thonë, ne kemi qenë gjithmonë me ju. Vallë, a nuk e di Allahu më së miri se çka në zemrat e çdo kujt? Dhe sigurisht, Allahu i di mirë ata që kanë besuar dhe i di mirë hipokritët. Ata që nuk besojnë, u thonë atyre që besojnë, e jani në rrugën, në fenë tonë, se gjunahet tuaja do t'i bartim ne, por ata kur nuk do të bartin asgjë nga mëkatet e tyre. Në të vërtet, ata janë gënjeshtarë. Ata do të bartin vetë zhbarën e vetë, e bashkë me atë të vetën edhe barë të tjera, dhe ditën e kiametit do t'japin llogari për atë që kanë trilluar. Ne e dërguam Nuhun tek populli i vetë, dhe i qëndroi ndër ata 1000 vjet, pa 50 vjet. Por ata i përfshiu për mbytja, sepse ishin keqbërës. Ne i shpëtuam atë dhe të tjerët që ishin në anije së bashku me të, dhe ne e bëm anijen argument për tërë botën. Kujto edhe Ibrahimin, kur ai i tha popullit vet: adhurojeni Allahun dhe kijeni frikë atë. Kjo është shumë më e mirë për ju nëse e kuptoni. Përveç Allahut, ju jeni duke adhuruar idhuj dhe ju trilloni gënjeshtra. Nuk ka dyshim se ata që ju i adhuroni përveç Allahut, nuk kanë asgjë në dorë për riskun tuaj. Prandaj vetëm tek Allahu kërkojeni riskun. Vetëm atë adhurojeni dhe vetëm atë falenderoni. Tek ai do të ktheheni të gjithë. Por nëse ju përgënjeshtroni, dijeni se edhe popuj para jush patëm përgënjeshtruar dhe të dërguarit nuk i takon gjë tjetër përveç kumtimit të qartë. A nuk shohin ata se si e nisë Allahu krijimin e pastaj e përsërit atë? Pa dyshim, kjo është e lehtë për Allahun. Thuaj, udhtoni në për tokë e shikoni se si filloi krijimi. Kështu në ditën e ringjalljes, do ta bëj Allahu krijimin tjetër. Allahu ka fuqi për gjithçka. Ai ndëshkon atë që do dhe mëshiron atë që do, dhe tek ai do të ktheheni të gjithë. Ju nuk mund t'i shpëtoni atij as në tokë as në qiell, dhe përveç Allahut nuk keni për të gjetur asnjë mbrojtës e asnjë ndihmëtar. Ata që nuk besojnë argumentet e Zotit dhe në takimin me të në botën tjetër, e kanë humbur shpresën për mëshirën time dhe i pret një dënimi dhemshëm. Përgjigja e popullit të Ibrahimit nuk qe gjë tjetër përveç se vriteni atë Ibrahimin ose digjeni atë.
por Allahu e shpëtoi atë prej zjarrit. Këtu ka vërtet argumente për njerëzit që besojnë. Dhe ai, Ibrahimi tha, Përveç Allahut, ju adhuroni idhujt, vetëm për të kënaqur njëri tjetrin në jetën e kësaj bote. Por në ditën e kiametit ju do ta mohoni dhe do ta mallkoni njëri tjetrin. Fundi juaj do të jetë zjarri dhe për ju nuk do të ketë asnjë ndihmëtar. Luti besoi në të Ibrahimin dhe ai tha: Unë do të mërgoj për atje ku më udhëzoi Zoti im. Ai është i gjithfuqishmi, i urti. Dhe ne i dhuruam Ibrahimit, Ishakun dhe Jakubin, dhe ndër pasardhësit e tij, i zgjodhëm profetët dhe shpallëm librat e shenjtë. Ne i dham atij shpërblimin në këtë botë, dhe në botën tjetër ai do të jetë ndër më të mirët. Dhe kujtoni Lutin. Ja, ai i tha popullit vet. Ju bëni një punë shumë të shëmtuar, që askush para jush nuk e ka bërë në tërë botën. Ju kontaktoni me meshkujt, sulmoni njerëzit në rrugë dhe në vend tubime tuaja bëni punë të liga. Por përgjigje e popullit të tij ishte, Na e sill dënimin nga Allahu nëse thua të vërtetën. Ai tha, O Zoti im, më ndihmo kundër këtij populli që ka kaluar çdo kufi në gjunahe. Kur të dërguari tan me lekët i sollën Ibrahimit lajmin e mirë, i than, Ne kemi për t'i shkatëruar banorët e këtij qyteti, sepse ata janë keqbërës. Ibrahimi tha, Por aty është Luti. Ata i than, Ne e di më mirë se kush është aty. Ne do t'a shpëtojmë atë dhe familjen e ti, përveç gruas së ti që do të mbetet me të zhdukurit. Dhe kur të dërguarit tan shkuan tek Luti, ai u shqetësua dhe ndjeu veten të pafuqishëm për t'i mbrojtur ata. Por ata i than, Mos ki frikë, as mos u trishto. Ne do të të shpëtojmë ty dhe familjen tënde, përveç gruas sate që do të mbetet me të dënuarit. Ne do të lëshojmë bibanorët e këtij qyteti një dënim nga qielli, për shkak se ata bëjnë punë të liga. Dhe ne kemi lënë një argument të qartë nga ai vend për çdo popull që mendon. Edhe në Medjen, ne dërguam vllahën e tyre Shuajbin, i cili u tha, O populli im, adhurojeni Allahun dhe kijeni frikë ditën e fundit dhe mos përhapni në tokë shkatërimin. Por ata e përgënjeshtruan. Atëherë i përfshiu tërmeti i madh dhe kështu aguan në shtëpitë e tyre kufoma të shtrira. Ne i shkatëruam edhe Adët, e Themudët, vendbanimet e cilve ju i dini. Shejtani u zbukuroi veprat e tyre dhe i shmangu nga e vërteta, edhe pse arritën ta shihnin dhe kuptonin qartë atë. Kujtoni edhe Karunin, Faraonin dhe Hamanin. Musa ju solli atyre argumentet qarta, por ata u treguan kryeneç, prandaj nuk mundën t'i shpëtonin dënimit. Secilin prej tyre e dënuam për krimin e vet. Disa prej tyre ne i dënuam me furtun të fuqishme, me rrebeshe gurësh, disa i shkatruam me krismat forta nga qielli, kurse disa të tjerë i fundosëm në tokë dhe disa i mbytëm në ujë. Nuk që Allahu ai që u bëri atyre pa drejtësi, por ata i bën pa drejtësi vetë vetës. Shembulli atyre që marrin idhujt për mbrojtës veç Allahut është si shembulli i merimangës që thurë për vete një shtëpi. Por më e dobta shtëpi është shtëpia merimangës nëse do ta dinin. Allahu e di çfarë kocirash adhurojnë ata veç ti. Ai është ngadhnjimtari, i urti. Këta janë shembuj që ne i sjellim për njerëzit, por vetëm ata që kanë dije i kuptojnë ato. Allahu i krijoi qiejt dhe tokën me një qëllim, urtësi të madhe. Në këtë krijim ka argumente për ata që besojnë. Kumtoje e pasoje me përpikmëri atë që po të shpallet nga libri, Kurani, dhe fale rregullisht namazin.
Me të vërtet, namazi të largon nga punë të këqija dhe padrejtësit. Përmendja e Allahut është më e madhja adhurimeve. Dhe Allahu i di të gjitha veprat që bëni ju. Dhe mos polemizoni me ihtar të librit, kur i ftoni në fen tuaj, veç se ashtu si është më së miri, përveç atyre që janë të padrejt dhe thuajun. Ne i besojmë shpalljes që na u zbrit neve dhe shpalljes që u zbrit juve. Zoti ynë dhe Zoti juaj është një dhe ne vetëm atij jemi dorëzuar. Dhe ja, kështu si që zbritëm librat e më parshëm, ne ta zbritëm edhe ty librin. Ata cilve ne ua kemi dhënë librin më parë, besojnë në këtë Kur'an. Edhe nga këta fiset arabe, ka të tillë që besojnë në këtë Kur'an. Argumentet tona i refuzojnë veç se jo besimtarët. Ti, Muhammed, nuk patë mundësi të lexoje ndonjë libër para këtij Kur'ani, e as nuk patë mundësi të shkruaje ndonjëherë me dorën tënde të djathtë. Po ta kishe bërë këtë, atëherë ata që refuzojnë të vërtetën, do të kishin trilluar dyshime. Por ja, ai, Kurani, është plot me argumentet qarta që ruhen në zemrat e atyre të cilve u është dhënë dituria. Dhe argumentet tona nuk i mohon kush, përveç të padrejtve. Ata thanë, përse të mos i ketë zbritur ati ndonjë shenjë, mrekulli nga Zoti i ti? Thuaj, çështja e shenjave, mrekullive, është vetëm në dorë të Allahut, dhe unë nuk jam tjetër përveç se paralajmëruesi qartë. Po a nuk u mjaftoi atyre që ne të shpallëm ty një libër, që u këndohet atyre besnikërisht? Nuk ka dyshim se kjo është mëshirë dhe këshill për njerëzit që besojnë. Thuaj, mjafton që Allahu është dëshmitar ndërmjet meje dhe jush. Ai e di çka në qiej dhe në tokë. Dhe ata që besuan në të kotën e nuk e besuan Allahun, pikërisht ata janë të humburit. Ata kërkojnë prej teje për shpejtimin e dënimit për ta. Sikur të mos ishte afati i caktuar nga Allahu, dënimi do t'u vinte më një herë. Por ai sigurisht që do t'u vi, por do t'u vi befas, atëherë kur ata nuk e presin. Ata kërkojnë shpejtimin e dënimit, dhe ai do t'u vi. Dhe sigurisht, xhehenemi ka për t'i rrethuar jo besimtarët nga të gjitha anët. Ditën kur ata do t'i mbulojë dënimi i zjarrit, prej së larti dhe prej së poshtmi në këmbët e tyre, do t'u thuhet. Shijojeni dënimin për ata që keni bërë. O robët e mi që keni besuar. Toka ime është e gjërë, prandaj vetëm mua më adhuroni. Çdo njeri do t'a shijoj vdekjen, dhe në fund të ne do të ktheheni të gjithë. Por atyre që besuan dhe bën veprat mira, ne do t'u japim në xhenet, banesat larta, poshtë të cilave rrjedhin lumenj, ku do t'jenë përgjithmonë një shpërblim i shkëlqyer për ata që bëjnë punë të mira. Për ata të cilët bëjnë durim dhe vetëm Zotit të tyre i mbështeten. Sa e sa gjallesa nuk kanë mundësi ta gjejnë riskun. Dhe është Allahu, ai që i ushqen edhe ato, edhe ju. Sepse ai dëgjon dhe di gjithçka. Nëse i pyet ata se kush i krijoi qiejt e tokën dhe kush i nënshtroi diellin dhe hënën, ata do të thonë sigurisht Allahu. Atëherë, si po ushkoni pas trillimeve? Allahu ja shton riskun atij që do nga robët e vet dhe ja pakson atij që do. Sepse Allahu di gjithçka. Dhe nëse i pyet ata se kush e zbret shiun nga qielli dhe me të ngjall tokën pasi ishte shkretuar, ata do të thonë: Allahu. Thuaj, i gjithë lavdërimi qoftë Allahut. Por shumica e tyre nuk logjikojnë. Jeta e kësaj bote është veç se dëfrim e loj, kurse jeta e vërtet është vetëm jeta e botës tjetër, ahireti, si kur ta dinin. Kur ata hipin në anije, i luten sinqerisht Allahut.
Por kur ai nxjerr ata në tokë, shëndoshe mirë, ja, ata përsëri I bëjnë shok ati. Ja, kështu ata do t'i mohojnë me mos mirënjohje ato të mira që u kemi dhënë dhe do të vazhdojnë të kënaqen me to. Por shpejt do t'a kuptojnë. A nuk e shohin ata se ne e kemi bërë një vend të shenjtë dhe të sigurt, Mekën, kurse përreth saj njerëzit rrëmbehen, plaçkiten dhe vriten? Atëherë apo besojnë atë që është e kotë dhe të mirat e Allahut po I mohojnë? E kush është më I padrejt se ai që shpiv gënjeshtër kundër Allahut dhe përgënjeshtron të vërtetën pasi ka ardhur e qartë? A nuk është atëherë xhehenemi, vendi I jo besimtarve? E ata, të cilët luftuan për lartësimin e fjalës tonë, ne do t'i drejtojmë patjetër në rrugët tona. Sepse sigurisht, Allahu është me bamirësit.